Kosova rendet e dyta pas fitores kundër Shqipërisë nga një paraqitje fantastike nga djem. Ata na përkrahin udhëtime, na akomodim e në këto gjëra. Ne kemi qenë pjesëmarrës në Balkan Cup MPT, pra është Liga Ballkanike që mbahet, pra këtë vit u kon sezoni i parë, ku kon pjesëmarrës Turqia dhe Shqipëria dhe Kosova. Kosova rendet e dyta pas fitores kundër Shqipërisë me rezultat 2-0. Nga një paraqitje fantastike nga djem. Sinqerisht ishte rezultati që e pretëm dhe dëshiruam për këtë kampionat. Ky ekip është shumica e aktiviteteve është mirë vullnetare nga unë, nga ekipi, nga trajneri, nga të gjithë ne. Mbështetja federatës është na, për shembull, kur kemi garat ndërkombëtare për përfaqësim të Kosovës, ata na përkrahin udhëtime, na akomodim e në këto gjëra. Momentalisht jemi 15 lojtarë, 3 portiera edhe stafi trenerit.